Mirëmbrëma shikues të nderuar, në revistën televizive ndër të tjera do të ndiqni, Shqipërinë do ta vizitojë në datën 5 qershor kryeministria e Italisë Giorgia Meloni. Ajo do të pritet nga kryeministri Edi Rama në vizitën e parë zyrtare në vendin tonë. Burime për televizionin publik thonë se Giorgia Meloni mund të vizitojë edhe Shëngjinin, aty ku do ndërtohet qendra pritëse e migrantëve. Radio-televizioni shqiptar mëson se shtyr takimi i kryeministrit Edi Rama me shqiptarët në Britaninë e Madhe. Tubimi që ishte programuar në fillim të qershorit do të zhvillohet në shtator. Shkak janë bërë zgjedhjet e përgjithshme në Britaninë e Madhe që mbahen në datën 4 korrik. Zvendës kryeministrja Belinda Balluku tha se në ndërmarrjen e ujësjellës kanalizimeve në Vlorë zbuluar një aferë korruptive. Balluku tha se kjo nuk është një çështje që lihet në sirtar, por do të ndiqet ligjërisht dhe dosja do të dërgohet në SPAK. Duampirja në vendin tonë është në nivele shqetësuese, më shumë se gjysma e të rinjve dhe mbi 40% e meshkujve konsumojnë cigaren tradicionale, ndërkohë që ajo elektronike po pihet nga të miturit. Sipas ekspertëve, politikat agresive të marketingut dhe zbatimit dobët i ligjit antiduhan ka rritur konsumin e duhanit. Mirë se vini në revistën televizive, unë jam Bruna Sheva dhe bashkë do të njemi me disa nga zhvillimet kryesore të ditës. Gazetarja e radio-televizionit publik shqiptar, Denada Shkodrani, ka mësuar se kryeministria e Italisë Giorgia Meloni do të vizitoj Shqipërinë në datën 5 qershor. Ajo do të pritet nga kryeministri Edi Rama në vizitën e parë zyrtare në vendin tonë. Burime për televizionin publik thonë se Giorgia Meloni mund të vizitoj edhe Shëngjinin, aty ku do të ndërtohet qendra pritëse e migrantëve. Radio-televizioni publik shqiptar mëson se me datën 5 qershor, kryeministria e Italisë Giorgia Meloni do të vizitojë Shqipërinë. Burime për gazetaren Denada Shkodrani bëjnë me dije se kryeministria italiane do të pritet në Tiranë nga kreu i qeverisë Edi Rama. Ndonse ende nuk janë zbardhur detajet e agjendës së kryeministres Meloni, vizita e saj përkon me javën italiane të kulturës. Ndërkohë burime për radio-televizionin publik shqiptar thonë se kryeministria italiane mund të vizitojë edhe qytetin e Shëngjinit, ku do të ngrihet qendra pritëse e emigrantëve. Italia dhe Shqipëria kanë nënshkruar një marrëveshje për menaxhimin e fluksit të emigrantëve në nëntorin e vitit të shkuar. Marrëveshja parashikon ngritjen e dy qendrave në Shqipëri, që mund të mbajnë deri në 3000 persona të huaj. Kjo është hera e dytë brenda një viti që kryeministra Meloni viziton Shqipërinë, pasi verën e shkuar ajo uftua nga kryeministri Edi Rama në një vizitë private në jug të vendit. Ndërkohë që vitet e fundit qytetarët italian po vizitojnë në masë Shqipërinë për turizëm. Shtyhet takimi i kryeministrit Edi Rama me shqiptarët në Londër për në muajin shtator. Radio-televizioni publik shqiptar mësoi se shkak janë bërë zgjedhjet e përgjithshme në Britaninë e Madhe që mbahen në datën 4 korrik. Takimi me diasporën në Britani ishte programuar për të mbajtur në fillim të qershorit. Edi Rama do takohet me bashkëdhjetarët e tij në Britaninë e Madhe në muajin shtator. Lajmi që për radio-televizionin shqiptar u konfirmua nga burime diplomatike, shoqërohet me një sqarim që lidhet po me zhvillimet politike në Britani dhe jo me agjendën e kryeministrit shqiptar. Kryesocialisti që udhëheq Shqipërinë për 11 vitesh ka falendëruar me një mesazh të rezervuar për të gjithë ekipin e njerëzve që kanë punuar gjatë këtyre muajve për takimet që janë zhvilluar me diasporën. Bëhet fjalë për takimin e Athinës dhe Milanos, që për kryeministrin dhe Partinë Socialiste u celsuan të suksesshme. Britania e Madhe shkon në zgjedhje të parakoshme në datën 4 korrik, pas plot një muaji, dhe kjo duket se ka qenë arsyeja kryesore që e ka shtyrë stafin e zotit Rama të shtyjë në vjesh takimin me shqiptarët që jetojnë dhe punojnë në Mbretërinë e Bashkuar. Socialistët po tregohen të kujdesshëm që zgjedhjet e Britanisë të mos interferojnë me takimet e shefit të qeverisë shqiptare, pavarësisht se qeveria britanike dhe Tirana zyrtare janë në ditët më të mira të marrëdhënieve politike dhe diplomatike. Kryeministri Edi Rama ishte i pari kryeministër shqiptar që u prit në Britaninë e Madhe nga një kryeministër britanik. Zvendës kryeministria Belinda Balluku lajmëroi nga Vlora se së shpejti do të dërgohen në SPAK dosjet për personat e përfshirë në skemat korruptive në ujësjellës kanalizime të qytetit të Vlorës. Uroj t'jeni mirë.
Me tonet të ashpra, zëvendës kryeministria dhe ministrja e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku tha se janë gati dosjet për në SPAK për të gjithë abuzuesit në ujësjellësin e Vlorës. Këtë palemërim të drejt për drejt, Balluku e bëri në takimin me punojësit e ujësjellës kanalizimeve. Që të abuzohet në kurrizë të qytetarëve të Vlorës, të jemi sot në risk që të mos kemi mundësi që të ofrohet shërbimi ashtu siç duhet, sepse një grup, një dorë njerëzish këtu ka vendosur që të marri paratë e kompanisë dhe t'i kesh përdorë për qëllimet e veta, kjo është diçka që ju duhet ta dini sot, zyrtarisht, që unë kam marrë këtu t'ju bëj me dije që kjo nuk është një çështje që do të ngelet në përdollapet dhe sirtaret e ministrisë, por është një çështje që do ndiqet penalisht, thellësisht, për secilin që ka marrë pjesë në këtë abuzim. Zëvendës kryeministja Balluku shkoi më tej duke quajtur punojësit e përfshirë si grup kriminal i strukturuar. Kemi 2 muaj që punojmë me secilën prej dosjeve dhe jemi informuar për secilën dosje, se si ka funksionuar, si është ngjizur, kush janë aktorët të cilët e kanë ngritur këtë skem, kush janë përfituesit e skemës, se si ndahen paratë dhe gjithçka tjetër. Me mesazh të qartë, zëvendës kryeministja Balluku tha hapur se do të ketë zero tolerancë për kudo që abuzon me detyrën. Volumi i madh i dosjes së sterilizimit detyroi ish-ministrin e Shëndetësisë Ilir Beqaj që të marrë valixhe dhe kuti dhe bashkë me avokatët e tij të ketë në duar të gjitha akte që ti studioj me udhësi. Më 13 maj seanca paraprake ndaj ty ushty duke u caktuar më 3 qershor, pasi mbrojtja deklaroi se nuk ishte njohur me të gjitha aktet e dosjes. Ky është momenti kur ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj dhe avokatët e tij dalin nga mjediset e strukturës së posaçme antikorrupsion me valigje dhe kuti në duar. Brënda tyre janë aktet e dosjes hetimorit o sterilizimit, për të cilat Beqaj tha se u detyrua të mirëte në këtë mënyrë pasi është një dosje voluminoze. Më 13 maj u vendos që më 3 qershor të mbahet edhe seanca paraprake, pasi avokatët e ish-ministrit thanë se nuk kishin studiuar ende të gjitha aktet e administruara për çështjen e ngritur ndaj Ilir Beqajit lidhur me koncensionin e sterilizimit. Struktura e posaçme antikorrupsion ka firmosur masën e sigurisë detyrim paraqitje dhe ndalim udhtimi jashtë për ish-ministrin e Shëndetësisë Ilir Beqaj. SPAK tha se Beqaj akuzohet për shpërdorim detyre kryer në bashkëpunim. Ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj u paraqitë në korrik të vitit 2022 për herë të parë në prokurorinë e posaçme, ku u mor në pyetje për disa orë për koncensionin e sterilizimit. Në vitin e parë të kontratës për PPP-n e sterilizimit, nga buxheti i shtetit janë paguar 17 milion euro, nga 12 që parashikonte kontrata. Koncensioni i sterilizimit është nën hetim prej 3 vitesh. Koncensioni është firmosur nga Beqaj në kohën kur ishte numër 1 i dikasterit të shëndetësisë. Rreth 17.000 qytetarë kanë rënë pres skemës së mashtrimit nga Microcredit Albania dhe 90% e dosjeve kanë kaluar në përmbarim. Por si duhet veprojnë këta qytetarë që kredia i ka kaluar në përmbarim dhe Banka e Shqipërisë nuk ka më kompetencë që të ndërhyjë? Këtë e shpjegon avokati Arbër Hoxha. Edhe pse pronarët dhe bashkëpunëtorët e Microcredit Albania kanë dalë para drejtësisë, qytetarët të cilët ishin viktimë e tyre janë të paqartë se çfarë do të ndodhë me kreditet e tyre. Vlerësohet se 90% e kredive të Microcredit Albania kanë marrë vendim gjykate ose janë në proces përmbarues, dhe për këto kredi Banka e Shqipërisë nuk ka më kompetencë t'i trajtojë. Avokati Arbër Hoxhaj sqaron për RTS rrugën ligjore që duhet të ndjekin këta persona. Çdo qytetar është i legjitimuar që të kundërshtojë veprimet përmbarimore brenda 5 ditëve nga momenti i njoftimit. Duke qenë se pjesa dërmuese i ka kaluar afati, mund t'i drejtohen gjykatës rreth gjyqësor Tiranës me padinë civile në procesin penal. Vetë viktimat e Microcredit Albania kanë rrëfyer për RTS kalvarin e vuajtjeve në përballjen me MCA-n. Pastaj detyruam me pagu këte 4 milion e sa pa i pas bërë çfarë, sepse gjithë lagjat, gjithë fshatit, gjithë lezhë merrte vesh. Nën sekuestrë e kam pagën për 2 milionshin për të cilin flitet, mua më janë bllokuar 3.000 metro katror tokë bujqësore. Moment që kam marrë rogën, e kanë bllokuar, më kanë nxjerrë një shifër diku te 15 milion lekë të vjetra. Ata kërkojnë që kreditet e tyre të rishqyrtohen dhe të mos paguajnë shuma që MCA sipas tyre i ka shtuar fiktivisht.
Tre autorët e dhunimit të avokatit Sokol Mëngjesi ende janë arrati, ndërsa nga verifikimi i sistemit TIMS rezulton se ata nuk kanë dalë nga pikat kufitare. Ndonse ekziston dyshimi se ata mund të largohen apo mund të jenë larguar nga vendi përmes kufirit të gjelbër, efektivët e policisë nuk i kanë gjetur ende. Ndërkohë gjendja shëndetësore e avokatit vijon të jetë e vështirë. Teksa gjendja shëndetësore e avokatit Sokol Mëngjesi në spitalin e traumas vijon të jetë e vështirë. Uniformat blu ende nuk kanë bërë të mundur gjetjen e tre personave të shpallur në kërkim, tre ditë pas ngjarjes së rëndë. Të dhënat e policisë saktësojnë se është verifikuar i gjithë sistemi TIMS në të gjitha pikat e kalimit kufitar në vend, por rezulton se asnjëri prej tyre nuk ka dalë përmes këtyre pikave kufitare. Ndonse ka mundësi që ata të kenë përdorur kufirin e gjelbërt, autoritetet policore janë të bindur se ata janë brenda Shqipërisë por të fshehur. Efektivet e policisë kanë shkuar edhe në mjediset e shtëpive të tre të kërkuarve dhe kanë komunikuar me familjarët, por ata nuk kanë informacion se ku ndodhen të afërmit e tyre. Të paktën këto janë deklaratat e tyre për oficerët që kanë komunikuar me ta. Mes ditën e së premtes, avokati Mëngjesi u vizitua nga drejtori i policisë së kryeqytetit, Tonin Vocaj. Avokati Mëngjesi u dhunua nga 5 persona në total, të cilët në urdhrin e njërit prej tyre, Dritan Nano, kryen edhe aktin e rënd 3 ditë më parë në zonën e ish-bllokut. Erzem Breçani do të vijojë që të qëndrojnë në burg, vendimi u mor nga gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, duke rrëzuar pretendimet e ish-zëvendës drejtorit të policisë së Tiranës se vuan nga zemra dhe klastrofobia. Për këtë u bën edhe dy ekspertiza mjeko-ligjore. Gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar rrëzoi kërkesën e Erzem Breçanit për lirimin nga qelia me pretendimin se vuan nga klaustrofobia ose mjediset e mbyllura. Breçani kërkoi ndryshimin e masës së sigurisë arrest me burg me ndonjë mas tjetër, por ndaj tij realizuan dy ekspertiza mjeko-ligjore, përmes të cilave gjykata tha se ai nuk vuan as nga zemra dhe as nga klaustrofobia. Erzem Breçani është ish-zëvendës drejtori i policisë së Tiranës dhe u arrestua në nëntor të vitit të shkuar nga struktura e posaçme antikorrupsion, me dyshimet për dy vepra penale, pastrim parash dhe përkraje e autorit të krimit, ndërsa është në kërkim djali i tij, Eralbi Breçani dhe Ervin Mata, kunati i këtij të fundit. Presidenti turk Erdogan priti sot kryeministrin e Kosovës Albin Kurti në kompleksin presidencial në kryeqytetin Ankara. Dy liderë zhvilluan bisedime me dy herë të mbyllura për mediat. I shoqëruar nga dy zëvendës kryeministrat Besnik Bislimi dhe Emilia Recepi, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka nisur këtë të premte një vizitë katërditore në Turqi. Ai u prit me një ceremoni zyrtare në kompleksin presidencial në Ankara nga presidenti turk Recep Tayyip Erdogan. Dy udhëhesit zhvilluan bisedime pa praninë e mediave. Pas takimit, Kurti tha se kishin folur me presidentin Erdogan mbi marrëdhënie dypalshe dhe mundësitë e reja për bashkëpunimin në fushën e ekonomisë dhe atë të mbrojtjes. Të hënën do të mbahet forumi i parë ekonomik për biznesen nga Kosova dhe Turqia, duke ofruar një shans për thellimin e lidhjeve dhe nxitjen e investimeve, shkroi kryeministri i Kosovës në rrjetin social X. Kurti tha se kishte falendëruar presidentin Erdogan për mbështetjen që vendi i tij ka dhënë Kosovës në përpjekjet e saj për t'u antarësuar në organizata ndërkombëtare. Kjo është hera e dytë që kreu i qeverisë së Kosovës takohet me presidentin turk pas takimit të vitit të shkuar në Stamboll. Duampirja në vendin tonë është në nivele shqetësuese, më shumë se gjysma e të rinjve dhe mbi 40% e meshkujve konsumojnë cigaren tradicionale, ndërkohë që ajo elektronike po pushton të miturit. Politikat agresive të marketingut dhe zbatimi dobët i ligjit anti-duan, sipas ekspertëve, ka çuar në rritjen e konsumit të duhanit, e përpasoi edhe të dëmeve në shëndet, si dhe në buxhetet ekonomike të familjeve. Niveli i duampirjes në Shqipëri është në përmasa shqetësuese, sidomos tek djemt. Matjet më të fundit kanë treguar se gjysma e të rinjve tymosin cigare tradicionale dhe se mosha mesatare e nisjes është 13 vjeç. Niveli i duampirjes është shumë i lartë, sidomos te meshkujt, ku rreth 42% e meshkujve pinë duhan dhe sidomos në grup moshën e të rinjve vlerësohet që është gati 50% duampirja, çka është shumë shqetësuese. Përveç dëmeve të pallogaritshme në shëndet që shtrihen në kohë, shpenzimet po shkaktojnë edhe dëme ekonomike. Shpenzimet për konsumin e duhanit
çojnë në varfrimin e shumë familje, vlerësohet diku rreth 13.000 familje varfëron, kalojnë në nivelin e varfërisë për shkak të shpenzimit të konsumit dohanit. Shqetësuese është dhe shpenzimet që lidhen me trajtimin e sëmundjeve, si në sa i përket shpenzimeve familjare, ashtu dhe shpenzimeve të sistemit shëndetësor. Për pedagogun e Universitetit Bujqësor Drini Imami, rritja e taksave dhe zbatimi korrekt i ligjit antiduhan në ambientet publike, që po lë shumë për të dëshiruar aktualisht, do të ulnin nivelet e duhanpirjes. Në vitin 2013-2014, kur patën ndryshime legislacion dhe që u zbatuan në mënyrë të nëshme, 20-30% më pak të mitur nisën konsumën e duhanit. Çka na bën të mendojmë që nëse do kemi një zbatim të legislacionit, do kemi shumë pak konsum duhani, shumë pak nisë duhanit e të miturit. Studimi më i fundit i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, ku vendi ynë raportoi matjet e veta, tregoi se 11 vjeçarët shqiptar janë rënditur të katërtit në Europë në lidhje me përqindjen e lartë të përdorimit të cigareve elektronike. Ndërkohë, sipas specialistëve të shëndetit publik në Shkodër, shqetësim është rritja e konsumit të duhanit nga femrat. 31 maj shënon ditën botërore e kundër duhanpirjes, një fenomen të cilin ndër vite institucionet, por nga ana tjetër edhe organizmat ndryshme të shoqërisë civile janë munduar që ta frenojnë, por sa ja kanë arritur dhe çfarë thonë specialistët për këtë fenomen në Shkodër, apo konsumohet ai masivisht nga të rinj? Duhanpirja është bërë një problem i madh social sot në vendin tonë. Krahas rritjes së numrit të duhanpirësve ka ndryshuar dhe grup mosha. Po ashtu, shqetësim për ekspertët e shëndetit publik në Shkodër mbetet konsumimi masiv i duhanit nga vajzat. Ne shohim sot një kategori që s'ka kanë përpara, rritja e përdorimit të duhanpirjes veçanërisht në vajzat. Aja është caktuar nga detyra për me kanë non, edhe egoizmi individual e presupozon të ndalume. Ajo duhet me menu edhe një hap për te i vetës saj. Zani të regon se ligjet janë, por duhen monitoruar dhe zbatuar. Sot po flitet për me sjell disa risi në ligjin kundër përdorimit të duhanit edhe duhanpimis, që janë pozitive, por ma pozitive është me realizu ato që i kena shkru një herë. Qëllimi kësaj dite është rritja e ndërgjegjësimit lidhur me rrisqet që sjell konsumimi duhanit, si dhe advokimi për ndërmarrjen e politikave efektive me qëllim uljen e konsumimit të tij. Ecim atë datën 3 qershor zhvillohet provimi i parë i maturës për gjuhën shqipe, ndërkohë Ministria e Arsimit garanton se procesi do të ketë të gjithë elementët e sigurisë dhe do të zhvillohet brenda të gjitha standardeve. Në datën 3 qershor në orën 10 matura shtetërore do të nisë provimet me lëndën e gjuhës së huaj. Sipas zëvendës ministres së Arsimit zonjës Nina Guga, ky proces do të administrohet në 144 qendra të provimit në të gjithë vendin. Zonja Guga siguron maturantët se testi do të përmbajë pyetje vetëm nga programet orientuese dhe asgjë jashtë tyre. Unë siguroj të gjithë maturantët që asgjë nuk është jashtë këtyre programeve dhe atyre që ata kanë bërë faktikisht në gjitha 3 vitet e shkollimit të tyre. Testi është i modeluar me 3 nivele pyetjesh të arritjeve, të nivelit të parë që janë 40%, nivelit të 2 20% dhe nivelit të 3 20%. I gjithë testi përmban 60 pikë të fokusuara në 20 pikët e para me pyetje alternative dhe 40 pikët e tjera janë të shpërndarë në pyetje me shtjellim. Testi i gjuhës shqipe dhe letërsisë ka në strukturën e vet edhe SEN. I gjithë procesi do të administrohet nga individ me integritet të lartë profesional dhe njerëzor, me qëllim që të jenë sa më të besueshëm dhe transparent. Të gjithë aktorët janë e dinë, janë njerëz me integritet që kanë kaluar disa herë procesin e maturës shtetërore dhe në radhë të parë ata duhet të jenë mbështetës shumë pozitiv dhe të krijojnë një klim shumë pozitive të nxënësit në momentin e dhënjes së provimeve, pasi është një moment i rëndësishëm për ta edhe shoqërohet edhe me momente stresi. Provimet e maturës shtetërore do të zhvillohen në salla e palestra dhe kohëzgjatja e tyre do të jetë 2 orë 30 minuta. Shqipëria synon të siguroj një rekord Guinness për një disiplin të re. Në datën 7 qershor, në sheshin Skënderbej, do ndërtohet bicikleta më e madhe në bot, e krijuar tërësisht nga trupa njerëzor. Ky aktivitet do të transmetohet nga televizioni publik. Guinness Albania është eventi i cili do të vijë në datën 7 qershor, ku fëmijë dhe prindër do të pedalojnë në maratonën e mirënjohje si një demonstrimi i komunikimit, tolerancës dhe bashkëtesës. Me trupat njerëzor në sheshin Skënderbej do të formohet imazhi një biciklete gjigande
me ngjyrat kuqezi drejt një rekordi të ri me 4800 vet. Qëllimi kryesor i këtij rekordi është bashkëtesa, komunikimi, dashuria për natyrën, për sportet. Janë 4200 fëmijë, prindër, të cilët qytetarë, të cilët janë gati për të bashkuar në këtë event i cili është i pazakont, por në një farë mënyre krijon një memorie kombëtare. Ky event do të transmetohet në ekranin e radio-televizionit shqiptar. Donald Trump u bëj shpresidenti par Amerikan që u dënua për vepra penale pasi një juri në New York e shpallja të fajtor për 34 akuza për falsifikim dokumentesh. Pak më par, foli shpresidenti Amerikan, i cili tha se vendimi është i pa drejt dhe njoftoj se do të apeloj atë. Ish presidenti Amerikan Donald Trump e quajti këtë të premte si shumë të padrejt gjyqin në të cilin ai u shpall fajtor për fshehjen e parave dhe falsifikimin e dokumenteve të biznesit nga një gjykatë e New Yorkut. Ai tha se do të apelonte vendimin e gjykatës. Sa i përket vetë procesit, ai ishte shumë i padrejt, e pas se çfarë ndodhi me disa dëshmitar që ishin në anën tonë, gjykatësi i kryqëzoi, tha Trump në konferencën për shtyp. Ish presidenti vazhdoi të kritikojë gjyqtarin Juan Merkon, duke thënë se ai dukej si një engjëll, por në fakt ai ishte vetë djalli. Asnjëherë një gjyqtar nuk ka qenë më i konfliktuar. Disa njerëz të këqij janë fajtor për këtë. Nëse ata mund ta bëjnë këtë për mua, ata mund t'i bëjnë këtë kujdo, u shpreh Trump. Ish presidenti u shpall fajtor nga gjykata e qarkut të Manhattanit për 34 pika të akt akuzës. Gjykatësi caktoi 11 korrikun si datën kur do të jepet verdikti final i Trump. Ish presidenti përballet edhe me çështje të tjera penale, si ajo për përpjekjen e tij për të përmbysur humbjen në zgjedhjet e vitit 2020 ndaj Joe Biden, si dhe grumbullimin e dokumenteve top sekret në shtëpinë e tij në Florida. Këto zhvillime ndodhin ndërsa gara presidenciale po bëhet gjithnjë e më ashpër dhe Trump sipas shumë analistësh politik në Washington shihet si favorit. Kryeministri Slovak Robert Fico ka dalë nga spitali ku po trajtohej prej dy javësh pas atentatit me armë zjarri. Mjekët thanë se gjendja shëndetësore e kryeministrit ishte përmirësuar ndjeshëm. Kryeministri i Slovakisë Robert Fico, i cili u sulmua me armë 15 maj, ka dalë nga spitali Roosevelt në rajonin e Banja Bistricas, ku u trajtua dhe tashmë do të vazhdoj mjekimin në shtëpi. Në një deklarat, drejtoresha e spitalit Mirjam Luknikova tha se në kontrollin e fundit të bërdje, gjendja shëndetësore e Ficos dukej se ishte përmirësuar ndjeshëm dhe se doktorët e pan të arsyeshme që kryeministri ta vazhdoj trajtimin mjekësor në shtëpi. Megjithatë, tha Luknikova, kryeministri do i duhet kohë që të rifitoj plotësisht shëndetin. Fico u sulmua teksa po përshëndetej me njerëzit që prisnin para ndërtesës pas mbledhjes së Këshillit të Ministrave, të mbajtur në qytetin e Handlovës, rreth 200 kilometra larg kryeqytetit Bratislav. Media slovake thanë se sulmuesi ishte Jurajt Snitula, shteta slovak 71 vjeç, me pikpamje të majta, i cili sulmin e kreu me arsyen se nuk i pëlqenin politikat e qeverisë. Ai është arrestuar dhe është në paraburgim nën akuzën për tentativë vrasje me paramendim. Me rastin e 100 vjetorit të lindjes së kineastit Endri Keko, Akademia Shkencave në bashkëpunim me Arkivin Qendror Shtetror të Filmit organizuan eventin Ditari një kinoregjisori, i cili është libri i ri përgatitur për botim nga Ilir Keko, ku përmbledhen kujtimet e atit të tij, kineastrit Endri Keko. Faleminderit. Ditari një kinoregjisori është libri më i ri i përgatitur për botim nga Ilir Keko, ku përmblidhen kujtimet e teatrit, kinastit Endri Keko, deri i kombit, me rastin e 100 vjetorit të lindjes së tij. Shënime dhe dëshmi të vyera nga jeta Endri Kekos të ilustruara me foto, studimet në Moskë dhe xhirimi i dokumentarëve dhe kinokronikave të kinostudios përbën një material studimi të gjerë dhe me vlerë, mbi fillimet e kinematografisë në Shqipëri dhe zhvillimit të saj deri në vitet 80, por edhe mbi familjen Keko, një familje artistësh, e cila dha shumë për filmin dhe artin shqiptar. Kur kam parë një film dokumentar të Endri Kekos me titull Në mos gaboj do të më ndihmoj dhe Iliri shtigjeve malore të vendit tim, Endri Keko me grupin e vogël të tij të filmit ka bërë të njëjtën gjë që ka bërë Robert Flaherty. Unë sot ndihem shumë mirë se kam hequr nga supet një gur të madh dhe të rënd që e mbajta për 35 vite. Nuk thon kot që amanetin nuk e tret as dheu, kështu që
atë ditar të cilin ai e nisi me shumë dëshirë dhe kënaqësi për ta bërë prezent. Unë pas ikjes së tij nga jeta, vendosa që ta publikoj. Arkivi Qendror Shtetror i Filmit ruan mbi 90 dokumentar të realizuar nga regjisori Keko, të mbushura me materiale arkivore që dëshmojnë njerëz dhe ngjarje të kohës, peizazhe të natyrës apo dhe epope përmes poemave kinematografike. Sot u zhvillua një aktivitet në shtëpinë e futbollit ku përballen ekipet e disa prej ambasadave të huaja që ndodhen në Tiranë. Euro 2024 starton edhe në Shqipëri. Vetëm pak orë pas largimit të kombëtarës shqiptare nga Tirana, ambientet e shtëpisë së futbollit pranë Federatës Shqiptare të Futbollit u populluan nga skuadrat e kampionatit evropian të ambasadave. Evenimenti u organizua nga ambasada gjermane në Tiranë në kuadër të Europianit që nis pas 2 javësh dhe ku Shqipëria është pjesëmarrëse për herë të dytë në histori. Kjo është një festë e madhe dhe e mrekullueshme në Gjermani për Euro 2024, por duam ta kthejmë në një festë edhe këtu në Tiranë. Ekipi shqiptar luan me shumë shpirt dhe energji, e unë mendoj se keni bërë një rritje shumë të madhe. Në këtë eveniment morën pjesë 6 ekipe, ai Federatës Shqiptare të Futbollit, ambasada gjermane, austriake, ajo britanisë së madhe, franceze dhe italiane. Formati i kampionatit parashikonte minimalisht nga 2 ndeshje për çdo skuadër, ndërsa një sfidë zgjati maksimalisht 30 minuta. Ky eveniment duket se dorëzoi kupën e tij atë të miqësisë, ku 6 skuadra u ndeshën për të dhënë mesazhin fair play. Misioni kompletuar. Dhe me sportin kemi mbritur në mbyllje të revistës televizive. Faleminderit që qëndruat me ne. Bashkënaqemi mirë.